Do të vi dita, kur gjuha Shqipe do të bëhet qelësi i shpjegimeve të sekreteve të mëdha. Ne po mundohemi që t'i hulumtojmë dhe t'i shfaqim këta sekrete sa më tepër, sepse ajo që do të ngelet për pasardhësit tanë, është thjesht vetëm dituria. Në këtë dokumentar, do të mundohemi t'i paraqesim disa prej perandorve ilirian, të cilët kanë jetuar në epokën e romakëve. Shumë hulumtues këta i kanë trajtuar si romak, por fakti është që këta kishin priardhje ilire, dhe dal nga dal, edhe bota është duke u vetëdijsuar në lidhje me këtë çështje. Është e domosdoshme që të thellohemi së pari në shpjegimin e emrit Ilir. Prej nga rjet, çfarë domethënie ka? Çfarë literature ekziston rreth Ilirëve? A i paraprin Ilirët pelazgëve? Të gjitha këto pyetje do të mundohemi të paraqesim në këtë dokumentar. Albanistika si shkenca linguistike e cila merret me studimin dhe preardhjen e historisë së gjuhës Shqipe dhe përcaktimin e Shqipës në Indo-Europianistik apo përcaktimin e vendit të gjuhës Shqipe në grupin e linguistikës Indo-Europiane. Duhet të përcaktoj shkencërisht emërtimin e vetë parardhësit të Shqiptarit që deri sot njihet me emrin Ilir. Shtrohet pyetja madhore, pse emri Ilir në gjuhën Shqipe theksohet me tokzanoren L? Dhe në të dy grupet e gjuhëve slave e romane, teksohet me konsonantën L. Dhe kush e shtroi këtë ide të përcaktimit të fjalës Ilir, nga fjala Ilir, si njeri Ilir, njerës të lir, Ilirët, populli Ilir, gjuha Ilire, që pas ka lidhje me termin Liria. Djetë se përgjigja është edhe më madhore se sa vetë pyetja. Shqiptarët pranuan dhunshëm kreçka ju dedikua nga të tjerët. Nga Bizantët, Grekët, Romakët e Slavët. Deri sot, u bëdh gjithçka nga e pamundshmja si e mundshme. Nga pushtimet 3000 vjeçare mbi pasardhësit e Ilirëve, këtyre shqiptarëve të sotëm. Shkalla më e tmerrshme e shkatërimit të historiografisë shqiptare vazhdoi sidomos pas ndarjes së religjioneve lindje perëndim, Konstantinopoli e Roma, e fillim të gjysmës së dytë të mijë vjeçarit të dytë të epokës së re. Ndarja e kishës bizantine nga ajo romake, ka viti 1050. Shqiptarët ishin në atë kohë të ndarjes së këtyre dy besimeve, në fazën më kritike ekzistenciale hamletiane, si i vetmi pasardhës ilirian, i vetë shpëtuar, pa u shkri e asimiluar, si e vetmi rënjë e gjallë e trungut ilirik. Tash kush i shtyri shqiptarët vetë të deformojnë vetiju e mërtimin e parardhësve të tyre, ilirve në ilir, emri ilir, i cili shkencërish paracet antroponomin, dhe Iliria që paracet toponimin, emërtimin e vendit të Ilirëve, të parardhësve të shqiptarve balkanik, deri sot në letra Shqipe, në gjuhën e folore të shkruar Shqipe, edhe në vetë gjuhën e njësuar letrare, është thënë e shkruar, si pas doktrinave të huaja, të linguistëve tjerë, dhe jo si pas vetë kuptimit të vetë emrit, Ilir. Si pas linguisti Truhelka, na doli kuptimi i emrit Ilir nga fjala shqipe Ilir, nga spjegimi linguistik i vet emërtimit, se po dojka të thot në gjuhën shqipe si Ilir. Njeri Ilir, njerës të lir, tokë e lir, në kuptimin e fjales Liria. Kësaj teze, e cila u bëgati edhe hipotezë, si e vetë mja shprejhje e spjegimit të fjales Ilir, edhe në kuptimin shkencor albanistik nga vet albanologës shqiptarë, jo vetëm që nuk i u kundërvua askush shkencërisht, por edhe e përqafuan përzemërsisht,
duke e vetë knaqur se shqiptarët vërtet qenë kanë të lirë. Të liria pas ka ardhur nga vetë termi Shqip, duke mos e kuptuar me qëllim apo pa qëllim, se shqiptarët kur nuk ishin të lirë, dhe kjo hipotezë nuk ka të bëj as pak me lirinë e të lirëve. Por kjo është vetëm një ngatrim udhë shkencore, si thot populli shqiptar, për ta humbur rrugën në obor. Mu për atë linguistët e huaj, shkruan e thanë se shqiptarët e kanë ende të papërcaktuar vetë emërtimin e parardhësve të tyre, dhe kjo është tmerrësisht e vërtetë. E vërteta për emrin Ilir gjurmohet e zbulohet në vetë autorët antik grek e latin, e para tyre deri tek Apiani i Aleksandris e Herodoti. Dihen fjalët Hilir, Hiliria, Hilirikos, Hilirikum, ku vetë rënja e fjalës është Hil. Dhe me këtë fjalë kuptohet emërtimi i trupit qiellor, Hil, Hili, që është shumë më i lashtë se vetë emri Hel, Heli, si emërtim për diellin, Diheli. Kjo fjalë Hil është shumë para fjalës Hel, si dy fjalë të së njëjtës gjuhë, Ilire, Hilire, Pelgaze, Pelazge. A të botë kur lidhet me gjuhën e parë të njeriut, kune i formë, që është vetë shqipja e parë, gjuha skipe, gjuha e popullit të parë, të quajtur populli i pelgut të ujit, nga pelgazët. Fjala Hill që nënkupton trupin qiellor, yllin, në shqipën e vjetër na del me alternimin e zanorës i në y. Hyll, hylli, hylli i dritës. Po ashtu, nga shmangja e nistores h, rodhi fjala yll, ylli. Njëja si i emrit, dhe yje, yjet, shumë si i emrit. Po ashtu tek përcaktimi i grupit të yjeve, yllësia, yllësia e shqiponjës e tjerë. Duhet theksuar se fjala Ilir më mirë mund të shpjegohet me yll i ri apo ylli i parë i cili paraqitet në qiell. Këtë yll shkencëtarët dhe historia e njeh si Sirius, kurse në literaturën shkencore arabe kalon me emrin Shira. Sipas një legjende të lashtë greke, të cilën e shënoi Apollodori, Ilirios, kryefisi i fisit Ilir, është i biri i fenikasit Kadmi dhe i shoqes së tij Harmonis. Me urdhrin e babait të tij, Agenorit, mbretit të fenikasve, Kadmi u detyrua të niset për ta gjetur motrën e vet Evropën, të cilën e kishte rrëmbyer Zeusi. Mbas shumë mbredhjeve, duke mos menduar të kthehej pa kryer punën në Athe, së bashku me shokët e vet, është ndalur në Beoti të Greqisë dhe aty themeloi qytetin Teba, duke u martuar me Harmonin me të bijen e perëndisë së luftës Aresit dhe perëndeshës Afrodita. Kadmi shkoi me urdhrin e profetit në mesin e enkelejve Ilir dhe u bë mbreti i tyre. Aty, në tokën e Ilirve, i lindi i biri Ilirios, sipas të cilit Iliret morën emrin. Në pleqëri, Kadmi edhe Harmonia u shëndruan në gjarpri dhe në atë formë vazhduan të jetonin në fushat e Elizes. Kjo është përmbajtja e shkurtër e legjendës, e cila Iliret i kanë vënë në mitologjinë grekëve të lashtë. Tani për tani, ne na intereson vetëm Iliriosi, ky person mitologjik, sipas të cilët Iliret kanë marrë emrin. Në legjendën për Kadmin, Iliriosi është i lidhur ngushtë me gjarprin. Ai e kishte mbështjell me një herë mbas lindjes, duke përcjell kështu në të aftësinë e vet magjike. Filologjia bashkohore po përpiqet gjithashtu të dëshmojë se emri Ilir në pikpamje etimologjike është i lidhur me këtë gjallësi. Gjermani Gruppe i pari e solli në lidhje emrin Ilirios me fjalën greke illo, i cili ka kuptimet kthehem, mbështillem në gjuhën shqipe, kurse kjo fjalë nxirret nga rënja ul sillet apo kthehet. Filologu sloven Karel Ostir gjithashtu ka ardhur në përfundim se në këtë emër fshihet gjarpri. Arsyetimin për këtë e gjen në faktin se edhe gjarpri i madh mitologjik të hetikët indo-evropian kanë pasur emrin nga e njëjta origjinë. Ai gjarpër është quajtur Ilurianka. Dhe vërtet është e vështirë që në formën e emrit të tij mos të shihet ngjashmëria me emrin Ilir. Megjithatë, ekzistojnë edhe shpjegime të tjera të emrit Ilir. Si për shembull ai që ka paraqitur Julius Pokorni dhe pranuan disa filolog të tjerë, si Paul Keshmer dhe disa arkeolog, sipas të cilëve Ilirët janë banorët rreth lumit Iller, deg e Danubit afër Ulmes në Gjermaninë Jugore.
nuk përfundon këtu. Vazhdojmë me pjesën e radhës. Ju mirëpresim.